kanë marrë tjetër rill hetimet për anijen me 22.500 ton naftë që u sekuestrua pak ditë më parë në Durrës. Prokurori Drin Pali ka prerë flet aresti për kapitenin e anijes shtetasin rus Alexis Smaznov. Ky i fundit pretendon se nafta është me origjin nga Azerbajxhani dhe jo nga Rusia siç pretendon pala shqiptare. Sipas tij, ania është ngarkuar në portin e Kalamatës në Greqi nga një anije turke, por prokuroria është e bindur se nafta është me origjin ruse dhe mbi të gjitha dokumentacioni është i dyshimt. Vet kompania norvegjeze që kanë në administrim anijen e sekuestruar me 24.500 ton naftë ka dërguar përfaqësuesit e saj ligjor për të sqaruar situatën. Nesër pritet që ata të paraqiten në sallën e gjyqit, ndërkohë që për kapitenin do të mbetet masa e sigurisë. Prokuroria ka vënë në sekuestro të gjithë sasinë e naftës për 24.500 ton, ndërsa ka mbajtur të bllokuar 22 antarët e ekipazhit të saj. Specialistët e seksionit të hetimeve në drejtorinë vendore Durrës kanë vijuar hetimet e thelluara dhe operacionale. Për këtë rast u vu në pranga kapiteni i anijes që transportonte naftën, 47 vjeçari nga Rusia për disa vepra penale. Më 19 shkurt, në kuadër të operacionit embargo, fal inteligjencës informative, policia bllokoi një anije me flamur liberian, i cili transportonte 22.500 ton naftë me dokumentacion të falsifikuar, pasi nuk ka dyshime të arsyeshme kjo sasi nafte që ka pasur nga vendi me embargo dhe ishte e kontrabanduar.